Përshëndetje të nderuara zonja dhe zotri, përshëndetje për të gjithë ju miq të emisionit të pasdites. Takohemi së bashku edhe këtë të hënë, duke uruar që të keni pasur një fundjavë të bukur dhe të keni marrë energji pozitive për të startuar një javë të re të punës. Fillimisht emisionin e pasdites do ta fillojmë me personalitetin e ditës. Juftoj që në vijim të ndjekim një material i cili ndërlidhet me protagonistin e ftuar sot në emisionin ton dhe për ta kuptuar se për cilin mysafir bëhet fjalë. Ndjekim materialin, rikthehemi pas pak. Zotë Besnik, për para se të flasë për Shabanin, po t'jap një kompliment dhe të them Zotë ta shtoftë i nadhën për bërgjërat bukar të fëmë për sportin dhe njerëzit e gazetarisë. Në Shabanin, moderatori e tha që një 30 vjet më parë, si që thotë parafondësi, edhe unë jam fatlum, por jam e bindur që gjithë ne që jemi këtu, por dhe shumë tjerë që sjellën këtë salë, janë fatlum që do njohën thjesht një njeri, por njohën një vlerë. Njohën një vlerë familjare, shoqërore dhe gazetareske. Një njeri që i ka dhënë shpirtin këtij profesioni, që ka sakrifikuar për të ndërtuar jo thjesht lumturinë e tij, sepse unë e njoh dhe familjarisht, por për të ndërtuar lumturinë tek të tjerë, për ta shijuar sportin dhe çdo arritje të shqiptarëve këtu në të tonë, në kudo në të shqiptare. Kam një përvojë fantastike me të, pasi 10 edicionet të mëdha dhe pavdekshmet kolosit e futbollit shqiptar para kanë dhe firmën e tij, siç kanë dhe firmën e miqve që kanë të përballë, të cilët ne dua të shpëndijojë, sepse ne këtë qëllim kemi pasur me këto turne, të bashkojmë shqiptarët me njëri tjetrin. Dani Kosovë është një super vlerë e gazetarisë sportive në Kosovë, ikon, mbi 20 vite kontribut në Radio Kosova dhe në sportin e Kosovës. Është Edmond Thaçi, presidenti i gazetarëve sportiv të Kosovës.
është gazetar shumë i njohur dhe një nga kontribuesit e turnerëve dhe të bashkimit të vlerave tona. Është Idris Gashi. Është një nga stemat e gjykimit të Durrës në Shqipëri, por është president i shoqatës vllazëdimi në Durrës dhe është antar i komitetit në ekzekutimin e Federatës Shqiptare të Futbollit për vëzhgimin e gjykimit. Janë njerëz që kanë dhënë kontribute këtu. Në sot nuk kam marrë vetëm në Tetor. Kam marrë dhe disa miqë, siç është miqë Duka, një personalitet i artit, i kulturës, dhe i sportit në Dibën e Madhe, që kemi këtu fara pranë, me që unë jam nga Dibra vetë, në origjinë. Kam marrë me operator e talentuar Agon Voti, i Radio Televizionit Shqiptar, që ndodhet sot këtu me respekt të vlerave të Shabanit. Unë kam qenë për Shabanin bleta punëtore e gazetarisë sportive. Besoj me jepni të drejtë në këtë titull, jo thjesht që e kam vendosur në libër, por që e kam vendosur në shpirtin tim dhe në vitin 2024, në dy mundësi që unë kisha, si kryetar i Federatës së Paqes për Shqipërinë, i dham titullin ambasador për paqen, Shaban Sinani. Dhe në mundësinë e dytë, si drejtor i Unionit të Gazetarëve Sportiv të Shqipërisë, i propozova Unionit Gazetarëve Sportiv të Gazetarëve të Shqipërisë Unionit Sportiv, zotit Aleksandr Qipa, dhe ndoshta nuk e dini që zoti Shaban Sinani fitoi çmimin e karrierës Ismet Mollova. Dhe shpall gazetari i vitit në gjithë trojën shqiptare. Të flasësh për Shabanin a duhet ditë dhe letë, ju thatë që është edhe sot dita e pensionimit, unë thëmë që pensionimi është akt formal për njerëzit që e duan punën dhe që kanë pasion dhe përkushtim për punën. Ky sërish do t'jetë një maratonomat i sportit në Tetor dhe në gjithë trojët shqiptare, sepse ky pasportin dhe Garik Muslimi nuk kanë kuptim. Pasportin, pa profesionin, pa gazetarin, këta janë të pandashëm, janë maratonomatët e sportit shqiptar kudo ku do t'jetë ai. Ndaj e di që në Kosovare janë me lyre të kontarës, ne kemi nga Tetora, futbolistin Bajramu, që duhet një dorë rrugite për Edin Bajramu, që ka një kontribut të shmua për kontarën Kuqezio, ka qenë në shpinë e tij. Kemi shumë nga trojët shqiptare, kemi Asil Hasanën, një futbolist klasë që ka shëruar shumë gola nga Shkupi për kontarën Kuqezio, dhe kemi Taunat Seferi nga Kubanova, në shpinë të cilit kam qenë dhe kemi bërë reportazhet Kuqezio. Pra kontributi i vëllezërve tanë këtu është i çmuar ndaj në emër të Shqipërisë, në emër të sportit, në emër të televizionit shqiptar, ju shpreh një minjoje vëllezërve tanë dhe motrave të këtu, në Tetor në gjithë trojët shqiptare të Maqedonisë, dhe një minjoje të madhe për këtë ikonë të gazetarisë sportive dhe njeriu që do të harrojë të plakën, sepse do punoj një lloj si një djalë i ri, si djali i tij Adroni që dua ta përshëndes. Ky është imami Shaban Sinani. Një është i për ta mbyllur, sepse ne sportit nuk flasim gjatë, ne kemi një minutazh të shkurtuar, por në lini vetëm një minutë shtesë. Dua që t'i bëjmë sot një tjetër mirësim. Thash që ka marrur me një ikonë të gjykimit shqiptar, vazhduesi nga më të mirë që ka Shqipëria, miku im Idris Gashi. Ne me vetë Federatës Shqiptare të Futbollit, edhe të gazetarëve sportiv në Shqipëri, në sot do të dorëzojmë një tjetër trofe, një numër të trofeve që nuk ndalet kur në 30 vite të karrierës së tij, zoti Shaban Sinani. Me lejoni të ftoj zotin Idris Gashi të vi këtu. E presim me dorë të ditën. Është një gjë e bukur, Idrisi është nga Gjakova, por është nip në Tetor. Në familjen Dajan mes. E heqim pak këtë, sepse fotoreporterët nga bërtasin pasaj, thonë nga kemi nëzirë këtë. Apo Raman Alidi, përshëndetje. Përshëndetje të gjithëve. Sot rruga në Shqipëria deri në Tetor që është duke gjatë 300 km, sot në duk 30 metra, sepse në vishin ke Shaban Sinani, gazetar i mirë njohur i
Maqedonisë Veriut, Kosovës dhe Shqipërisë. Unë kam pas nderin të njoh rastisht nga sporti, nga futbolli, por jo pa që ne kemi për topin sot, sepse topi na bashkoi dikur, topi na bashkoi dhe sot, kështu që i uroj jetë gjatë me familjen e tij dhe të gjithë dashamirësit e tij. Jetë gjatë Shaban Sinani. Dakor. Unë kam vënë epitetin ndaj, kështu që është kënaqësi për mua. Kjo është një mirënjohje më e madhe, kur e pranosh nga vëllai dhe frim, të cilin kemi bashkëpunuar për çdo gjë në aktivitetet bashkëkombëtare dhe nga një pjesë e tovës normalisht. Prandaj të nivel. Ta gëzosh trofeu dhe një milionë kam për zotin Beqet Toçi, një nga njerëzit me shumë kontribute këtu, në të torë, dhe i brani që ka bërë për atletikën shumë të shtarë, për të bërë atletikën të njohur, jo vetëm në Maqedoninë e Veriut, por në gjithë botën. Faleminderit profesor Beqet Toçi. Të nderuar shikues, kemi ndjekur pra kështu një material dhe kemi kuptuar edhe për cilin personalitet të ditës në studion tonë sot bëhet fjalë. Është konkretisht gazetari sportiv, është botuesi shumë veprave që ndërlidhen me sportin dhe njeriu i cili ka kontribuar shumë për sportin në vendin tonë dhe jo vetëm. Pra nder që të kemi dhe në studion tonë Shaban Sinani. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje dhe mirë se vjetëm. Faleminderit shumë që na keni nderuar me pjesëmarrjen tuaj, ju keni botuar librin e fundit 3 dekada jetë me sportin. Përgëzime dhe për këtë libër. Faleminderit. Përpara se të kalojmë të flasim për gjithë veprimtarinë tuaj dhe për librin e fundit në fakt, unë do të kisha dashur që të lexojmë disa nga fjalët ose disa nga citatet të cilat kanë shkruar konkretisht disa bashkëpunëtorë tuaj, me ata të cilët ju keni bashkëpunuar gjatë gjithë karrierës tuaj. Bëhet fjalë për njerëz të cilët kemi punuar bashkë vite me radhë. Pikërisht. Është ky pra dhe libri juaj i fundit. Për të folur pak, unë do të kisha dashur, edhe pse ju nuk do të kishit dashur që publikisht të flasim duke kuptuar natyrën tuaj modeste, por megjithatë unë dua të lexoj disa nga këto citate. Emin Azemi. Shaban Sinani shquhet për 3 gjëra që dallojnë si profesionist të gazetarisë sportive. E para, pjesën ndërmuese të punëve që e bënte në redaksi dhe në teren, i bënte me vetë iniciativë, që nënkupton se vinte me ide, i prezantonte ato dhe i realizonte në përpikshmëri. E dyta, asnjëherë nuk ankohej për kushtet e punës dhe ishte ndër gazetarët e rrallë që nuk kthehej nga tereni pa e kryer punën, të cilën e kishte planifikuar. Kronikat dhe intervistat e tij pasqyrohej një korektësi dhe objektivitet i kënaqshëm dhe përjedhoi, ai është shumë i dashur për komunitetin e sportistëve dhe punonjësve sportiv. Rehan Saiti, mbase do ta titulloja nga sedlarca në Old Trafford, por gjykoj se sporti shqiptar në Maqedoninë e Veriut i ka borxh të madh këtij udhtari të palodhshëm. Ndër vite për artikulimin e sukseseve sportive. Të gjithë ne i kemi një borxh në përkushtimin, profesionalizmin, dinjitetin dhe vlerat prej njeriu në punët ekipore të mediave. Mund të shkruajmë shumë, por një gjë e di me siguri, Shaban Sinani ende se ka thënë fjalën e fundit në gazetarinë sportive dhe jo vetëm. Muhamet Sejdini, njohja ime me Shaban Sinanin daton prej shumë vitesh dhe mund të them me plot bindje se ai ka qenë pjesë e pandashme e udhëtimit tim në botën e futbollit. Në të gjitha këto vite, Shaban Fakti, siç e njohin të gjithë, për kontributin e tij të madh në gazetën Fakti, ka qenë një prej gazetarëve më aktiv, duke mos u ndalur kurrë në përpjekjet e tij për të promovuar sportin dhe sportistët e vendit. Ajo që e bën Sinanin të veçantë është fakti se ai asnjëherë nuk ndau ngjarjet apo sportistët më të mëdhej në të mëdhej dhe të vegjël. Janë këto fjalë miradije që janë thënë për ju dhe për gjithë veprimtarinë tuaj. Do të them bëhet fjalë për botuesin e gazetës Fakti, Emin Azemin, është gazeta e parë shqiptare e pavarur,
nga viti 1998 dhe deri në vitin në fund pikërisht në 31 e dhjetorit 2011 është botuar kjo gazeta. Folshidit apo është Eren Saiti, kryeredaktor në Klan Maqedoni, me të cilin kemi bashkëpunuar ose kemi bashkëvepruar që nga televizioni Art e deri tek Klan Maqedonia, ndërsa i treti është kryetari i parë shqiptar i Federatës Futbollit të Maqedonisë, zotri Mohamed Sejdini, me të cilin njihemi që nga viti 2010 kemi bashkëpunuar normalisht në sport, jo në veprimtari tjera, dhe këto fjalë me të vërtet janë fjalë emocionuese të treve të cilët, por edhe të tjerëve të cilët janë në liber. Të me thonë, ata kanë shkruajt, ata që ka mendojnë, normalisht, për mu janë fjalë të mëdha, pasi me të vërtet kemi bashkëpunuar shumë, si me botuesin e gazetës Fakti, zotri Emin Azemin, ashtu edhe me Eren Saitin, edhe sot e kësaj dite vazhdojmë të bashkëpunojmë, por edhe me kryetarin e Federatës Futbollit të Maqedonisë së Veriut, Mohamed Sejdini, i cili është kryetari më i suksesshëm në historinë e futbollit të Maqedonisë. Për juve kanë folur edhe shumë personalitetet të tjerë që ndërlidhen me sportin në vend, por ne përzgjodhëm vetëm 3 prej tyre për të kuptuar dhe shikuesit se për çfarë personaliteti në studio sot bëhet fjalë. Ju botuat para 2 ditëve dhe librin 3 dekada jetë me sportin. A mund të flasim pak më shumë për këtë libër? Çfarë përmbajtje fillimisht ka? Po, libri 3 dekada jetë me sportin është një libër që përfshin veprimtarinë time me sportin. Pra, gjatë 3 dekadave, dhe më thëmë për 3 dekada në mediumet në të cilët kam punuar unë, duke filluar nga gazeta Fakti, gazete elektronike Yll Press, televizioni Art, më pas Art Channel dhe Klan Maqedoni, dhe tani po punoj edhe në televizionin Koha. Dhe më thënë, e gjithë veprimtaria ime, dhe më thënë, une jam habitur, se të gjithë kam menduar se askush nuk i ndjek ata që shkruajmë, apo që ka flasim. Mirë po, kur i kam lexuar disa nga ata që kanë shkruajtur për mua, atëherë jam habitur se me të vërtet kam qenë i ndjekur dhe kam qenë i respektuar mjaft nga të gjithë. Pasi kryesisht kemi punuar për sportin, kemi afirmuar kryesisht sportin dhe sportistët shqiptar në Maqedoninë e Veriut dhe jo vetëm, kemi afirmuar sportin në përgjithësi në Maqedoninë e Veriut duke nisur nga futbolli, pasi reprezentacioni i Maqedonisë së Veriut në futboll ka arritur suksese të jashtëzakonshme. Domethënë duke u kualifikuar në kampionatin evropian, suksese në Ligën e Kombeve, bile suksesi më i fundit që është një arritur e madhe e futbollit këtu në Maqedoni. Kemi afirmuar të gjitha sportet tjera, sidomos karaten, handballin, basketballin dhe në veçanti volejbollin, pasi në Tetov vite me radhë ka pasur disa klube mjaft të rëndësishme në volejbollin e Maqedonisë së Veriut, Shkëndia, Liria, Universiteti Tetovës, do të thonë edhe në kategorinë e meshkujve dhe në atë të vajzave, dhe jemi munduar që të afirmojmë, pasi sporti është vërtet ambasadori i një kombi dhe një vendi ku veprojmë. Jemi munduar të afirmojmë të gjitha ata sportistë të cilët kanë shënuar ndonjë rezultat sadopak që ka vlerë. Jo vetëm në Tetov, por në gjithë rajonin e Pollogut dhe më gjatë. Kemi përfshirë këtu edhe të arriturat e sportistëve shqiptar në shtetin Am, pra në Shqipëri dhe në Kosovë. Mos të harrojmë në sportistët shqiptar në Maltëzi dhe në luginën e Preshevës dhe sportistët të cilët veprojnë në diasporë. Do të thonë, gjatë këtyre 30 viteve nuk është lëvdat nëse them se dikund ka bërë 11.000 shkrime të botuara në gazetën Fakti, qindra apo mira kronika televizive në televizion, dhjetra emisione sportive në televizionin Art, në Klan Maqedoni dhe në televizionin Koha. Reportaje
intervista me sportistë të ndryshëm dhe kjo është një arritur mjaft e madhe. Por, ajo që është më me rëndësi, të gjitha këto që kemë po flas, i kam të dokumentuara dhe i ruaj në arkivin tim. Po, ne dëshirojmë dhe shumë suksese edhe në të ardhmen. Ju përmendet 30 vjet karrierë sportive. A ka ndonjë ngjarje gjatë përvojës tuaj që ju ka ndodhur, që ju ka ngelur në kujtesë, qoftë e bukur, që do të kishit dashur ta ndani me shikuesit tanë? Ngjarje. Ju e lexuat thënien e kryeredaktorit të Klan Maqedonisë, Rehan Saitit, nga Sëllarca në Old Trafford. Domethënë në vitin 2006 pata fatin dhe nderin që së bashku me reprezentacionin e Maqedonisë të jem pjesë e asaj ndeshje të madhe në Old Trafford, ku luante reprezentacioni i Anglisë, dihet për çfarë emri bëhet fjalë, dhe Maqedonia e Veriut. Aty kishte dikund mbi 76.000 tifos. Dhe për fat të mirë tonin, kjo ndeshje përfundoi me barazim 0-0. Maqedonia luante kundër një futbollisti, një Beckham, i cili emër i madh në futbollin e botror. Dhe emra tjerë mos i përmendit tani gjithë. Domethënë këto janë ngjarje. Kam qenë pjesëmarrës në kampionatin evropian për të rinj në Poloni, ku ishte pjesë edhe Maqedonia e Veriut në atë kampionat, dhe kam qenë pjesë e kampionatit evropian të futbollit Euro 2020, që u mbajt në vitin 2021 për shkak të pandemisë të koronavirusit. Domethënë, kam qenë pjesëmarrës i vet. Kam qenë pjesëmarrës në shumë kampionate ballkanike të atletikës. Pasi kam qenë edhe pjesë e Federatës së Atletikës së Maqedonisë së Veriut, një kohë të gjatë dhe akoma jam, domethënë nga viti 2001 me themelimin e klubit të atletikës studentit të Tetovës. Kam qenë pjesëmarrës në shumë ngjarje ndërkombëtare që janë organizuar në volejboll, Liga Ballkanike e volejbollit, ku ka marrë pjesë Shkëndija e Tetovës, ngjarje të shumta që kanë ndodhur me organizimin e turneve të ndryshme të karates, domethënë në Shqipëri, në Kosovë, në Maltezi, edhe këtu në Maqedoni. Domethënë këto janë momente të cilët ku nuk harrohen. Por do të theksoj se jam pjesëmarrës dhe bashk organizator i një turneu të madh mbar kombëtar të futbollit për fëmijë U15 që ka filluar nga viti 2003 dhe është një turne, ndoshta të them i vetëm, një projekt i vetëm shqiptar që 20 vite me radhë pandal është organizuar dhe vazhdon të organizohet. Domethënë, jam pjesë e atij turneu së bashku me koordinatorin për Maqedoninë, faktikisht për Tetovën, profesorin Muzafer Livoreka. Domethënë, jam bashkëorganizator i organizimeve të ndryshme mbarkombëtare me gazetarët sportiv. Turneu Paneuropanu me gazetarët sportiv, që është organizuar në Tiranë, në Prishtinë, në Ulqin dhe në Tetovë. Ngjarja më e madhe është zhvilluar në Tetovë në vitin 2018, ku ka pasur hiç më pak se 130 gazetarë sportiv nga të gjitha trojet shqiptare. Dhe kjo është një ngjarje mjaft e madhe. Në atë manifestim kishte edhe personalitete të larta. Në atë kohë ishte kryetari i Parlamentit të Maqedonisë, zotri Talat Xhaferi, ishte i pranishëm në atë manifestim. Domethënë është një moment i paharrueshëm. Domethënë pas një turneu që organizuan gazetarët mes veti, domethënë në mbrëmje patë edhe një mbrëmje gazmore ku ndajtën çmime, ku pati diskutime të ndryshme krejt rreth sportit. Domethënë këto janë momente të paharrueshme. Tash ka edhe ca momente tjera fal sportit. Kam pasur rastin që të udhtoj në 37 shtete në Evropë dhe Azi. Domethënë, këto janë momente që nuk mund të përshkruhen.
Nga dëshira e madhe për të marrë me sport, nga lindi kjo ide tek ju, ndoshta qysh si edhe më i ri që të merreni me sport edhe të takoni gazetari sportive? Ariana, pas mbetësimit të Maqedonisë Veriut, pas pavarësisë, dhe me thënë, atëherë filloi një themelim i klubeve në pothuajse në të gjitha fshatrat të rajonit të Pollokut. Ndërta ishte edhe fshati i Milindjes, Sollarca e Epërme. Edhe atje, ne me iniciativën e disa të rinjëve, themeluam klubin e futbollit Flamurtari. 1993-94, për herë të parë filluam të garoj. Mirë po, çka po ndodhte? Përfaqësimi i shqiptarëve në organet e lidhjes futbollistike të atëhershme në Tetov ishin pothuajse minimale. Dhe pas një viti, ose në vitin e ditë të garimit, shoh në një kuvent zgjedhor, shoh se shqiptarët vërtet totalisht injoroheshin. Zgjidheshin një kryesi prej 7 anëtarëve, edhe dikuj kujtohet të kooptojmë 2 vet plus. Emër mbi emër, ky edhe ky mund të jenë, tjetër kush nuk mund të jenë. Edhe aty filluan ato përplasjet. Do të thonë, gjithçka ka ndodhur nga klubi i futbollit Flamurtari i Sollarcës së Epërme. Filloi iniciativa për pjesëmarrje aktive të shqiptarëve në gjithë organet e lidhjes futbollistike komunale të Tetovës. Më pas, pasi filluam të pat probleme të shumta, vërtet pat probleme të shumta, me disa njerëz, jo, se nuk ishte probleme në baza nacionale, por probleme në mes disa personave, të cilët e kishin zaptuar një karike edhe mendonin se janë të paluhatshëm. Kjo ndodhi, do të thonë, këto përplasje ndodhen deri vitin 99-2000, kur ishim të detyruar që të themelojmë edhe ligën komunale, Pollogu i poshtëm, me kryetar Recep Bexhetin, dhe pas asaj fillon aktivitetet tjera. Në vitin 2001 themeluam Këshilli Koordinues për klubet e futbollit shqiptar në Maqedoni, ku kërkesa kryesore ishte pjesëmarrja e barabartë në të gjitha organet, duke filluar nga lidhjet komunale deri tek Federata e Futbollit të Maqedonisë së Veriut. Duhet ta cek edhe atë, mos ta zgjati shumë në këtë aspekt, më 14 dhjetor 2002 në kuvendin zgjedhor, kur në Federatën e Futbollit të Maqedonisë së Veriut zgjidhet Haralampi Agjeristevski, 4 emra shqiptar, 4 përfaqësues shqiptar ishin në Këshillin Drejtues të atëhershëm, me marrëveshje me, të dyanshme, dhe për herë të parë u zgjodh edhe nënkryetari i Federatës së Futbollit të Maqedonisë së Veriut shqiptar, ishte Recep Bexheti. Prej atëherë fillon, në kontinuitet, gjithmonë përfaqësimi tani është i kënaqshëm, normalisht i kënaqshëm, ja, edhe së fundit kemi pasur edhe kryetarin e futbollit të Maqedonisë së Veriut, Mohamed Sedini, që arriti të jetë kryetar. Dhe ajo fatmirësisht ka pasur fati që ai edhe të hyjë në histori si kryetar më i suksesshëm. Të gjitha këto ngjarje i kemi evidentuar, janë të arkivuara, kemi botuar një libër për Këshillin Koordinues, për aktivitetet tjera të sportistëve dhe punëtorëve sportistë shqiptar në Tetov dhe në gjithë Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe mendoj se ajo është një kontribut, jo vetëm i imi, por edhe bashkëpunëtorëve të mi, me të cilët kemi bashkëpunuar gjithmonë. Megjithatë, i gjithë ky kontribut juaj për sportin edhe është shpërblyer me çmime. Cilat janë disa nga çmimet që ju i keni marrë në kuadër të sportit? Nëse nisi ti numëroj atë, me siguri deri nesër duhet të zgjatim emisionin. Janë shumë. Janë të shumta, do të thoja mbi 100 mirënjohje,
dekorata, mirë po do të veçoja disa nga ta. Në vitin 2005, për herë të parë, Federata e Futbollit të Maqedonisë së Veriut më shpall si gazetar të vitit. Jam edhe shqiptari i parë i cili ka marrë këtë çmim. 2005. Vitin 2012 jam dekoruar nga Komuna e Tetovës në rastin e 100 vjetorit të themelimit të sportit shqiptar, të shtetit shqiptar. 2012. Jam dekoruar nga qyteti i Durrësit, pikërisht në vitin 2012. Në mesin e 3 shqiptarëve, domethënë një nga Maqedonia e Veriut, një nga Kosova dhe një nga Lugina e Preshevës, domethënë jam në realitet edhe nga Malizi, nga Ulqini ka pasur, domethënë në mesin e 4 atë jam i dekoruar nga qyteti i Durrësit. Më pas kam pas shumë çmime, do të thoja vetëm ato nga të gjitha klubet e futbollit. Renova u bë kampion vitin 2009-2010, Shkëndija 2010-2011, domethënë kam edhe ato mirë njohje nga Shkëndija, nga Renova, nga të gjitha klubet sportive në rajonin e Tetovës. Së fundi dihet edhe mirënjohje nga klubi i voleybollit Shkëndija me rastin e 50 vjetorit të themelimit të klubit. Por, unë patjetër t'i veçoja, dua të veçoj disa mirënjohje dhe dekorata, se kam dekorat kam edhe nga Turqia, kam edhe nga Gjermania, edhe nga Greqia, edhe nga Federata e Atletikës, Federata Ballkanike e Atletikës, por do të veçoja shpallja ime si ambasador për paqë, që ndodhi vitin e kaluar, pra në prill të vitit e kaluar, pastaj shpallja e fundit që ishte gazetar viti nga Unioni i Gazetarëve Shqiptar me selin në Tiranë. Jam dekoruar si antar nderi i shoqatës së gazetarëve sportiv në Kosovë. Domethënë këto janë disa nga ato çmime që vërtet asnjëherë nuk harrohen. Ndërsa ky i fundit çmumi që erdhi nga Dëfrimet Hasani dhe Idris Gashi, domethënë kjo nuk ka të përshkruar. Të vazhdojmë të flasim edhe pak për librin. Kujt ja keni dedikuar këtë libër? Këtë libër, pikës pari ja kam dedikuar familjes time më të ngushtë, shoqes time Sadries, fëmijëve të mi, Fislikës dhe Agronit, mbesave Azres, Nisës, Aksës dhe nipit tim Hamzës, nipit 3 vjeçar. Keni jetë të gjatë. Vlezreve të mi, Imerit, Fezullajt dhe atit të ndjerit Osmanit, prindve të mi të ndjer, nënës Regjie, babës Femiut, dhe axhës tim, në veçanti këtë du ta përme, axhës tim Saliut, i cili ka ndruar jetë para 2 viteve, por ka qenë një njeriu më i afërt i mi, me thonë për çdo gjë. Për krahje më madhe. Kam pasur për krahjen e tim vetë. Normalisht edhe gjithë familjes time, familjes Sinanit, të cilët jetojnë dhe veprojnë në Sallarsën e Epërme. Përveç kësaj të flasim pak edhe për përkrahjen. Kush ju ka përkrahur për ta votuar këtë libër? Kush ju ka mbështetur? Ariana, gjatë karrierës time kam pasur rastin që të organizoj shumë manifestime me karakter sportiv. Dhe gjithmonë kam qenë i përkrahur. Do me thonë, qoftë nga institucionet komunale, qoftë nga klubet sportive që veprojnë në rajonin e Pollogut dhe më gjerë, qoftë edhe nga institucionet komunale. Sa i përket librit, për botimin, ndoshta nuk është mirë që ta potencoj, por i kam shënuar atje nga disa persona dhe klubi i futbollit Struga Trimlum më ka përkrahur, Shkëndija e Tetovës, Renova, disa miq të mi, ndërsa sa i përket aktivitetit të cilën e organizova me rastin e promovimit të kësaj vepre, do me thonë, kam qenë i përkrahur nga Komuna e Tetovës, në veçanti nga Komuna e Bugovinës, dhe dëshiroj që publikisht të falenderoj kryetarin e Komunës së Bugovinës, Besnik Emshiun, i cili edhe vetë ishte i pranishëm në këtë ngjarje, por gjithmonë kam qenë i përkrahur nga Komuna e Gosivarit, Komuna e Çajirit,
edhe shumë të tjera, mos t'i përmendi tani, dhe shumë kompani të ndryshme mos të haroj di universitetet që veprojnë në Tetov, të më thanë Universiteti Shtetëror i Tetovës dhe Universiteti i Evropës e Jug Lindore. Dhe miqtë e mi të cilët gjithmonë janë në përkrahje time. Megjithatë ju keni bashkëpunuar edhe me disa të tjerë, si me redaktor, me recenzent, lektor. Kush u kujdes për këtë pjesë të pamjes së librit dhe për recenzionin, lektorimin e kështu me radhë? Shif, kush u kujdes. Do të thënë, unë gjithmonë bashkëpunoj, se asë një punë nuk bëhet vetë. Po. Do të thënë, i përmendet kryeredaktorët, normalisht që kam bashkëpunuar me botuesin e gazetës Fakta, Emin Azemi, që është një emër emblematik i gazetarisë shqiptare, jo vetëm në Maqedoninë e Veriut. Pastaj, Rehan Saitin e dini edhe ju vetë se kush është. Është mbi 25 vite ka qenë kryeredaktor në televizionin Art dhe vazhdon të mbetet edhe kryeredaktor në televizionin Klan Maqedoni. Kam bashkëpunuar me Bardhyl Zaimin, me Sadi Alitin, me Berat Azizin dhe me shumë të tjerë. Mos t'i përmendi kolegët e mi, kam punuar me gazetarin sportiv të Alsatit, Majer Thacin, me Denis Shabanin nga televizioni i Maqedonisë, edhe gazetarë të tjerë të cilët punojnë në atë redaksi. Faton Zilbari, i cili ishte dhe zëdhënës në Federatën e Futbollit të Maqedonisë së Veriut. Kam edhe me shumë emra të tjerë. Por do të shifni aty në libër ka disa emra që me të vërtet do habiteni edhe vetë, të cilët veprimtarinë time gjithmonë e kanë ndjekur dhe e kanë përshkruar aty. Ndërsa bashkëpunim të jashtëzakonshëm kam pas edhe me gazetarët shqiptar në Shqipëri dhe në Kosovë. Do t'i veçoja Dëfrim Metasanin, do t'a veçoja Edmond Tacin, që është kryetari i shoqatës së gazetarëve sportiv në Kosovë, Gani Kosumi, Xhavit Kajtazi dhe shumë emra tjerë, dhe shumë emra tjerë. Harova t'ju tregoj atë se unë jam bashkëorganizator i turneut Vllaznimi Kup që mbahet për 20 vite me radhë. Pikërisht Idris Gashi, i cili është nip Tetove. Po. Megjithatë, pse keni filluar 3 dekada jetë me sportin? Ndoshta për faktin që gjithë përmbajtjen e këtij libri e keni përshkruar veprimtarinë tuaj. Pikërisht për 3 dekada të gjithë kjo veprimtaria. Po dhe kjo ka qenë ide e miqve të mi, të cilët ishin të mendimit se titulli më adekuat me të 3 dekada jetë me sportin. Megjithatë, ky është libri juaj i 9, ju keni dhe 8 libra më herët të botuara. 3 dekada jetë me sportin, por atje nëse do shefni në fund shkruan se misioni vazhdon. Po, sigurisht. Nuk e kemi thënë fjalën e fundit akoma, vazhdojmë të punojmë. Ashtu siç kishte shkruar edhe Rehan Saiti në pjesën hyrëse të këtij libri. Titujt e botuar janë Sporti shqiptar ndër vite në vitin 2008. Po. Pastaj Fletushka 15 vjet me flamurtarin nga Sedlarca e Klubi i futbollit flamurtari, pikërisht që fola për atë, se është themeluar. Dhe keni themeluar dhe ju karrierën tuaj prej atëherë, apo jo? 30 vjet Klubi i futbollit Shkëndia është edhe mbi të gjitha. Është libri i parë që i shkruar për historikun e Klubit të futbollit Shkëndia, që është një ekip emblematike e futbollit të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Këtë libër e keni botuar bashkë edhe me Sadi Alitin. Me rastin e 30 vjetorit të themelimit të këtij klubi. Pastaj monografia, 10 vjet turneu mbarkombëtar i futbollit për fëmijë. Po, turneu mbarkombëtar i futbollit për fëmijë, po. Monografi për klubin e karates Fati, të Jeshipari, gjithashtu në 2016. Kjo monografi ka të bëjë me 4 herë kampionin e Europës, Berat Jakupin, dhe trajnerin e tij Arlind Husseinin. 15 vjet fest futbolli në 2020-ën. Po, kjo është libri, pra do më thënë me rastin e 15 vjetorit të turneut mbarkombëtar të futbollit për fëmijë, do më thënë se jam zëdhënës nga fillimi dhe akoma vazhdoj të jem zëdhënës i këtij turneu mbarkombëtar, edhe kam pas edhe obligim që të bëj një libër, ato të arritura dhe çka ka ndodhur gjatë këtyre 15 edicioneve sera. Tani këtë vit do të zhvillohet edicioni 20 dhe me sa e di unë do të mbahet në Bujanoc. Po. Pastaj Kolosët e Sportit 2024.
Kolosët e sportit, po vitin e kaluar e promovova këtë libër, këto janë një monografi, do të thonë nga të gjitha punimet, me intervistat të cilët i kam realizuar me sportistë të njohur. Këshilli i zhvillimit të futbollit shqiptar gjithashtu 2024? Po, Këshilli i zhvillimit, pra që e cekam për këshillin koordinues që u themelua në vitin 2002 dhe nga atëherë, me thënë, shqiptarët ndihen më rahat në Federatën e Futbollit të Maqedonisë sa i përket pjesëmarrjes adekuate, përfaqësimit adekuat të përfaqësuesve shqiptar. Pasi thash se kemi pas 4 antarë në Këshillin Drejtues, kemi pas antar dhe ka në të gjitha organet e Federatës së Futbollit të Maqedonisë, deri tek kryetari dhe aktualisht sekretari general i Federatës Futbollit të Maqedonisë është zotri Drilon Ganiu nga Shkupi, i cili domethënë është një post jashtëzakonisht i lartë në këtë institucion sportiv. Dhe libri i fundit 3 dekada jetë me sportin. Si duket 2024 ka qenë më e fryshme në këtë drejtim, si pasojë e botimit të veprave të juaja për sportin. Kjo është e saktë, është dhe besoj se do ta mbam mend të gjithë vitin 2024 si një vit të sukseseve, sa i përket botimeve, normalisht të mirë, po, dhe çmimet, po. Janë gjithashtu pjesë e rëndësishme e karrierës. Viti 2005, po sa ka filluar, çmimin e parë mora nga vëllezërit e mi nga Shqipëria, me rastin e botimit të këtij libri, dhe nga kryetari i komunës së Bukovinës. Tash kishte edhe disa dhurata tjera, por ndoshta nuk është mirë edhe të shpalosim ato dhuratat, do të shpalosim ndonjëherë tjetër. Unë deri në këto momente jam mjaft i kënaqur me atë që kam arritur, jo për veten time, por për opinionin sportdashës, pasi jam munduar që gjithmonë të përcjelli çka po ndodh dhe të përshkruaj ato, të afirmoj ata të cilët meritojnë sa do pak që të afirmohen në opinion. Kam afirmuar jo vetëm sportistët, por edhe punëtorët sportit dhe ata të cilët investojnë në sport. E dim të gjithë se nëse nuk investon kompania ekolog të Shkëndia, Shkëndia nuk është askushi. E dim të gjithë se nëse Mendi Qira nuk investon të klubi i futbollit Struga Trimlum, Struga Trimlum do të ishte askushi. Ose klubin e futbollit Besa Familja Tahiri. Do të thënë duhet gjithmonë një mbështetës. Po. Do të thonë këta mbështetësit për të funksionuar realisht. Po, gjithmonë ata duhet përkrahun, pasi ata kontribuojnë për zhvillimin e sportit, për zhvillimin cilësor të sportit. Se na mund të bëjmë sport, mirë, po sa kemi mundësi, mund të bëjmë një hap, por sporti nuk është me një hap, duhet bëjnë shumë hapa për të arritur atë çka pretendon. Dhe a jemi tash të kënaqur çka kanë arritur klubet tona. Normal që duhet të mbetemi të kënaqur me atë, se një kohë ne mendonim që Shkëndia të jetë pjesë e ligës së parë. Kur hynë Shkëndia në ligën e parë, pretendonim që Shkëndia të bëhet kampione. Renova filloi prej zeros, nga viti 2000 me klubin e futbollit Shkumbini, dhe pastaj revërtuat 2003-2004 në klubi futbollit Renova, arriti prej nga liga komunale deri tek titulli kampion i Maqedonisë së Veriut dhe të përfaqësoi vendin edhe në garat ndërkombëtare. Mos u flasim për Shkëndijën që ka të zhvilluara 54 ndeshje ndërkombëtare Shkëndia. Dikur ishte ëndër kjo, por realitet. Edhe sukseset e sportistëve tjerë. Ne kemi shembull Shabën Tërstena, ka qenë kampion olimpik, shqiptari i parë i cili fiton medalje në hartën. Diku mirë, po mediume shqiptare përpara nuk e kam përmendur, se s'ka pas mediume, që është shumë Po, me themelimin e mediumeve shqiptare filloi dhe afirmimi i tij. Tani emri i tij është emër emblematik. Pasi është hero. Ai, Shabën Tërstena dhe të tjerët, të cilët kanë shënuar suksese jo vetëm në garat vendore, por edhe në ato ndërkombëtare, deri tek lojrat olimpike që është arritura më e madhe e një sportisti. Si arrini të mbani këtë energji pozitive dhe njëkohësisht kaq shumë të përkrahni dhe sportistët e ri, dhe gazetarët e ri të sportit, dhe gazetarët e tjerë, si arrini të keni gjithë këtë vullnet për të punuar për sportin në vendin tonë? Nga motivoheni? Ariana, në mëngjes kur shohesh, vish në punë, duhet të kesh ide.
nëse nuk ke ide pse vish në punë. Po. Edhe energjia vjen nga puna. Nëse kam ardhur sot në punë, nuk e di se çfarë të punoj. Pse kam ardhur? Energjia krijohet, se nëse mendojsh në mëngjes kur do e marr rrogën, kur do e marr sot. Normal, të gjithë na për rrogë punojmë. Atë nuk ka dilemë. Mirë po, do të bësh punën e pastaj të mendosh edhe për gjëra tjera. Se marrant, kush e ka për rrogët? Ai që duhet ta jep rrogën. Pronari i kompanisë, qoftë mediumit, qoftë ata e kanë marrën për gjithëve. Se ato edhe obligim ligjor, edhe çka s'ka. Por edhe punëtori duhet të japë atë më të mirën që mundet. Në çdo vend, jo vetëm në këtu të flas. Si sportisti i cili luan në ndonjë ekip gjatë një ndeshje, kudo që çfarë do sport jetë, duhet të japë më të mirën e vet. Edhe punëtori ashtu kur vjen punë duhet të japë më të mirën. Të mundohet të japë normalisht. Se e mira nuk ka fund asnjëherë. Gjithmonë ka nevojë për më shumë. Gjithmonë ka më shumë edhe më mirë ka po. Megjithatë përkrahja juaj ndaj të rinjeve është e pa rezervë. Këto kemi hasur qoftë edhe në raportet kolegiale, qoftë edhe për sportistët e ri, qoftë për gazetarët e ri. Normalisht. A mendoni që kjo është ai çelësi i suksesit tuaj? Përpara pleqët thoshin me të riun duhet bësh i ri, me plakun duhet bësh plak. Edhe kjo është një moto mjaft e qelluar edhe ashtu duhet. Patjetër, bashkëpunimi duhet të jetë në nivel. Në punë kur vim duhet dikën të pyesim se çfarë duhet të punojmë ose çfarë duhet të ndihmojmë. Është ashtu. Po. Edhe ti duhet. Ariana, a ke nevojë për misafir? A s'ke nevojë? A ke nevojë këtë a ke? Edhe unë ashtu, edhe unë gjithmonë jo vetëm këtu tek televizioni koha, por në të gjitha vendet ku kam punuar, gjithmonë kam pas një bashkëpunim të nivelit të lartë me të gjithë kolegët dhe koleget. Cila ishte porosia juaj për ata të cilët dëshirojnë të merren me sport? Ndoshta ata të rinj që duan të merren me sport. Çfarë duhet të kenë parasysh? Për ata që duan të merren me sport, duhet të punojnë. 99% puna. Do është puna, ndërsa 1% është talenti. Gjithashtu edhe ata të cilët pretendojnë të merren me gazetari sportive. Ti harrojnë në ato portale që ka po shkruajnë, po duhet të punojnë vetë. Domethënë, gjithmonë duhet të jenë në vendet të ngjarjes, se jo ka thënë ose s'ka thënë. Duhet të jenë në vend ngjarjes. Nëse nuk jenë në vend ngjarjes, atëherë kot edhe marrish të publikosh. Me copy-paste ato ngjarjet ndërkombëtare që normalisht që nuk kemi mundësi asnjëni të shkojmë. Mirë, për ngjarjet vendore, të cilët edhe marrish copy-paste, ajo është problem. Vetëm punë. Edhe të respektojnë kolegët, të respektohen mes veti, se pa bashkëpunim të ndërsjellët dhe korrekt nuk ka sukses. Dhe do të presim ndonjë libër tjetër së shpejti të botoni pas këtij libri, apo do të presim pak të merr gjatësi ky libër? Unë kam shkruajtur aty misioni im vazhdon. Tani të shohim. Që thotë që presim edhe diçka tjetër edhe së shpejti. Do mundohemi. Dhe uroj që sërish të jeni në emisionet tona për t'i promovuar bashkë. Faleminderit Ariana, faleminderit TV. Faleminderit shumë edhe juve që ndat kohë për emisionin tonë. Ne ju dëshirojmë shumë suksese dhe njerë ju përgëzojmë për këtë libër, duke uruar suksese sa më të mëdha dhe që sigurisht i promovojmë në emisionet tonë. Edhe jetë gjatë në Sara. Padyshim, shëndeti është në radhë të parë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Të nderuar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Ju vazhdoni qëndroni edhe më tutje me ne. Do të rikthehemi në studio pas edicionit informativ të orës 15.